qetësi e të mershme, s'do të shpëtoj asnjë i gjallë. Kështu ai përshkruan ditën e masakrës, gjatë të cilës u vendos në kodrën afër shtëpisë së tij e u mundua ta kuptonte se çfarë po ndodhte. Po ti ku ishe në ato momente? Unë atë ditë rast ishë ndëllasha në Prishtinë dhe kthehem në Drenas me 28 shkurt dikon rreth orës 5 me të kthyr takoj dajin tim Ramiz Dervish, i cili më njofton se në Likoshan ka pasur luftime dhe duhet të presim pak para se të vendosim që të shkojmë tutje. Bashkarisht me të, atë natë jemi ardhur deri në malin e afërt të Kamenica që për i këtu është dikon 700 metra lartësi ajrore. Kemi qëndruar aty deri pas mesnatë, mirë po ka qenë errësirë dhe ka qenë qetësi e të mërshme. Asgjë nuk mund të vrejë dhe nuk kishëm asnjë informacion se çfarë ka ndodhur këtu. Atë natë kthehem tek dajt, bujnë familjen e dajve, ndërsa në mëngjes me një mars, bashkarisht me dajnë dhe me disa bashkëqytetarë tjerë, kthehemi në pozicionit e njëjta në malin e Kamenicës. Prej ato vrejëshin tani se kishte automjetet ndryshme të policisë, kishte autoblinda, në barë kishte të rreth oborët dhe ishte një përforcim i hekurti dhe mbyllje të gjitha hyrje daljeve të fshatit Likoshan. Mirë, po koncentrimi me i madhë ishte në familit ku këshin ndodhur luftimet dhe koncentrimi posaçëm në familjen tonë. Aty kemi qëndruar deri pas orës 15:30, deri sa u tërhaqen forcat policore dhe të ndryshme që këshin marrë pjesë në këto luftime, me të kthyer takoj fëmijët e aqëllarëve, të cilët më njoftojnë me detaje për rastin. Se pritet të përbesoj që para se me shkuj ke taku krejt? Unë jam taku, kur jam këthy, i kom taku fëmijët e aqëllarëve dhe përshtypja i me para se marrë këthy, ishte se në bazë të asoj që shije, se nuk do të ketë asë njëri gjallë. Do më thonë, për mu ishte një lehtësim, kërë është që dikush prej familjarëve pas ka shpëtuar, ata me njëftojnë se me detaj ashtu si që ju tregova në fillim, se familjarët kanë strehuar një të plagosër, i cili me vonë ka vdekur, dhe me vonë të gjithë burrat dhe mysafirin i kanë marrë dhe i kanë qitur para dyrëve të rrit. Ata nuk kishin informacion se ku ndodheshin, asë nuk e dinin se a janë të vrarë apo jo, mirë po prej gjurmëve që vrejhëshin, gjurmëve të gjaku dhe informacioneve tjera, prej bashkëfshatarëve të mi, ishin shenjat sigurta se në mesin e familjarëve tonë ka të vrarë. Unë e merë vesh me atë natë skuptojmë atë gjanë, të më thonë të gjithë antarët e familjes tonë ishin marrë në murgun e Prishtines dhe dy antarët e familjes Gjili, Muhameti dhe Naseri. Unë e merë vesh tek prej fqiu të Kadri Gjili, se në murgun e Prishtines gjithë antarët e familjes tonë të gjithë të ekzekutuar. Dërin sa orë apo ditë të zgjati krejt kjo tërtur që e rrëthun familjen? Familja është ka qenë e rrëthuar prej 28 shkurtit dikon rrëth orës 12 deri ditën e nesërme në 1 mars pas orës 15:30.